ton informativ në lidhje me zhvillimet më të fundit dhe hetimet për arrestimin e ish drejtorit përgjithshëm të radio-televizionit shqiptar Toma Gëllçe dhe tre punonjësve të tjerë. Do të kemi komunikim tani me Klodiana Lalem për detajet rejat më të fundit. Klodi, mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje, Edvin. Prokuroria e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar firmosi ditën e djeshme arrestimin e ish drejtorit të përgjithshëm të radio-televizionit shqiptar Toma Gëllçi. News 24 ka zbardhur ditën e sotme detaje nga dosja hetimore që dërgoi në pranga ish zyrtarin e lartë, por edhe tre ish vartës të tij. Konkretisht, sipas dosjes hetimore, rezulton se zoti Gëllçi ka shpallur procedurën e tenderit për të bler pajisje për televizion për kanalin TVSH Agro, 3 vite përpara se sa të hapej ky kanal pa marrë miratimin e autoritetit të AMAS. Sipas SPAK, kjo procedurë është qelur 3 vite përpara, ndërkohë që kanali TVSH Agro ka filluar transmetimin në prova teknike vetëm në vitin 2021, pra në pranverën e këtij viti, ndërkohë që tenderi ishte shpallur në vitin 2018. Prokuroria thotë se këto veprime zoti Gëllçi i ka kryer në shpërdorim të hapur të detyrës. Gjithashtu, si shkelje është konsideruar edhe fakti që ndërkohë që zhvilloi procedura e tenderit, zoti Gëllçi ka zgjatur edhe me 45 ditë afat këtë procedurë në shpërdorim të hapur të detyrës, fakte për cilat ai tashmë ndodhet prapa hekurave, pasi gjykata e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar me kërkesën e SPAK ka miratuar masën e sigurisë arrest me burg në mungesë për të, masë e cila u ekzekutua në orët e vona të mbrëmjes së kaluar dhe pritet që zoti Gëllçi bashkë me ish-vartësit e tij të paraqitet përpara gjykatës për të njohur me këtë masë sigurie. Ndërkohë, sa i përket tenderit konkret, sipas të dhënave të SPAK, rezulton se për blerjen e pajisjeve për kanalin TVSH Agro, si kamera e të tjera, kanë qenë në garë dy kompani, Eurocontact dhe TBS 96. Antarët e Komisionit të Vlerësimit të Ofertave dhe në fakt kryetari i kësaj KVE e ishte Julian Tapia dhe antar Ervin Muraj dhe Alban Malaveci, ka rezultuar se ka skualifikuar kompanin Eurocontact dhe kanë shpallur fituese të këti tenderi me vlerë mbi 800 milion lek TBS 96. Si pas të dhënave të SPAK, rezulton se antarët e KVE se kanë shpallur fituese këtë kompanin, donë sa jo kishte një ofertë 20 milion lek më të lartë, por nga ana tjetër, SPAK ka arritur të konfirmojë se të dyja kompanitë kanë patur parregullsi në dokumentacion dhe për këtë shkak ata duheshin skualifikuar dhe tenderi duhej ribërë nga e para. Këto janë shkeljet në fakt në total që janë kryer nga zoti Gëllçi dhe tre ish-vartësit e tij, Ervin Muraj, Julian Tapia dhe Alban Malaveci, edhe këta të tre të arrestuar me mas arresti me burg marrë në mungesë ndaj tyre nga gjykata e posaçme. Klot, ke informacion se kur pritet dalin këta shtetas përpara gjykatës? Ditën e sotme, prokuroria e qështjes Doloreza Musa Belliu pritet paraqitet në qelit e paraburgimit, konkretisht në drejtorin e policisë të Tiranës, për të marrë versionin e personave të dyshuar, ndryshe nga rastet e tjera. Në këtë hetim nuk ka përgjime me spalve, sepse gjithë hetimi është kryer vetëm mbi bazën e dokumentacionit, përderisa janë konstatuar shkelje në mënyrën se si është zbatuar ligji në këtë procedurë prokurimi. Dhe të gjitha gjasat janë që tre personat e dyshuar të dalin ditën e nesërme për të njohur me masën e sigurisë që e kemi raportuar edhe në mbrëmjen e kaluar në lidhje së bashku që të gjitha gjasat janë që të mbetet në fuqi, megjithatë vetëm në raste të veçanta mund të ndryshohet kjo masë sigurie. Por ajo çfarë duhet theksuar, ndryshe nga hetimet e tjera që SPAK në fakt të kryen veprime simuluese apo përgjime, pra metoda speciale të hetimit, në rastin konkret sipas tyre nuk ka qenë nevojshme kjo gjë për sa kohë që dokumentat kanë folur qartë dhe zoti Gëllçi sikurse sqarova ka shpallur një tender ndërkohë që nuk ishte marrë miratimin e AMAS për hapjen e këtij kanali, pra TVSH Agro, dhe nga ana tjetër antarët e Komisionit të Vlerësimit të Ofertave kanë shpallur fituese një kompani e cila ligjërisht nuk do duhej të ishte në garë sepse nuk plotësonte kriteret e përcaktuara nga ligji, por megjithatë pavarësisht kësaj e kanë dhënë këtë tender një kompani e cila kishte një ofertë me 20 milion lek më të lartë se sa kompania tjetër e cila ishte skualifikuar për këtë shkak. Ndaj tyre rëndojnë dyshimet për shkelje të barazisë në tendera. E qartë. Klot, falenderoj për këto detaje më të fundit. Falenderoj juve.